tog džibus erfen patuljim. Se jako suri, vojavne roba, špale, fajdor, përbetën penale, kesh përgërimi i pozitës apo autoritetit zektan nga nimi ka që qështë të dy paragraf një të kodit penal të Republikës e Kosovës. Përve që shpal fajtore dhe gjykon me tenim, ashtu që ja vërteton tenimin me mbushkën e kozgjate për 6 mujve, që një tenim mund të ekzekutohet në afatin për një viti,